Tregtarët në qytetin e Lezhës presin gjithmonë festat e Krishtlindjes dhe atë të vitit të ri, që të kenë pak më shumë blerje se sa ditët e tjera. Çmimet sipas tyre janë të njëjtat dhe nuk kanë ndryshuar në krahasim me ditët e tjera, por në tregun e fruta perimeve ka blerje vetëm 2 ditë para Krishtlindjeve dhe 2 ditë para vitit të ri. Jashtë kamrave tregtarët ankohen për konkurrencën e pandershme, dhe se është ajo që i ka bllokuar shitjet në treg, pasi të gjithë janë të vendosur në hyrjet e tregut dhe nuk i lënë qytetarët as të futen në treg.